Jo dhjetë, jo 30, jo 50, po mbi 70 kanale treja. Po po, jenive mbi 70 kanale Fintak treja, platformën Telkos. Përfshim mbi 30 kanale sportive me Premier League, Champions League, Europa League, Serie A, La Liga, Ligue 1, Super League, NBA, Formula 1, tenis e plot sportet tjera. E interneti? Asë që diskutohet, Telkos mo! Zzzz! Me shpejtësi dritës!